A dit, që edhe këtë do me thoni, që s'janë thonë, shumë sene s'thonë. Janë do propaganda që mënyrën me gjetë gjithçka kundër UÇK-së. Ku kanë shokët e Ademit? Po, po kjo pyetje bëhet shpesh, ku janë konë? Po nuk folet aj fjalë. Ademi u rrethu me forca t'mdha. Nuk ka mujt njeri i gjallë me hi me i nimu atij njeri. A dit, të vetmin argat, ja kanë bo Abedin Rexha e Sylejman Selimi, me shokë. A dit, në Broj ka qenë një sulm i madh, o një konvoj tenka pej Klinës Begut me shku n'Prekaz. Abedin Rexha edhe Sultani, Sylejman Selimi, me shokë e ndali kanë gju. Edhe u nis luftë aty. Kanë luftu a ditë ka pas granatime në Broj, Vojnik, na kena kujtu që asnjë njeri s'u met i gjallë, me 5 mars. Unë me një lëvoshkë edhe dy bumë jem shku. Nuk u mujtë mi zatit ata shokë. Këqyrëm, jënë pështu njerëzit, i shkon varru një plakë më duket, një kashtë i shkallë, do autobusat Bajregjë ishin dëmtu, tjera dome s'ka pas. Po dhe në aksham, dhe në 4, 5 në aksham, aty ko luftë e madhe, na s'kena ditë për Prekaz. Për sulmit madh, nuk kena ni. Nestet, aty u përshat, u nishin do krizë ma largë. Tek na kena ni pej 6-7 që në Prekaz u bo lufta e madhe. Qysh e kanë prek atë konvoj? Me pa pas ushtarë ma shumë. Me nalë edhe në Vojtesh, mos me lo pej Mitrovice me shku. Me nalë edhe dikun pej Drenasi, s'kish pas aq shumë tenka me shku Ademit. Po kur e kanë rrethu Ademin, e ata që e konë Prekaz nuk kanë mujtë me nimu. Aty ku rrethim i hekurt, asnjë njeri s'ka mujtë me hi. Tash, për çliri njerëz, ku i ka pas shokët. Tonë shokët i kërkot gatshëm me dek për ta.